Mirëdita dhe përshëndetje dëgjues të Top Iliria Radios, kudo që jeni dhe po shoqëroni me frekuencat 90.8 FM Stereo dhe me gjithë rrjetin e internetit në topiliriaradio.info. Jemi takuar këtu tek emisioni Radio Fundjava në ditën e shtunë që mban datën 23 korrik 2016. Do të jemi deri në ora 16 në realizim të këtij emisioni, së bashku me juve do të jemi unë Shpendokaj dhe Shkodran Hake, realizues të këtij emisioni. Edhe njëherë ju përshëndesim, ju ftojmë që t'jeni pjesë e emisionit ton. Do të kemi shumë çka, do të flasim shumë çka, do të kemi mysafir në studio në emisionin e Radio Fundjava. Do të sjellim tek ju më njëherë edhe mysafirin e parë që do të kemi sot. E do të jetë një këngëtar, është Sadik Ukaj, ai i cili do të jetë mysafir në studion ton. Pra, mos nguroni për të na dëgjuar në dy rrjetet e transmetimit në 90.8 FM Stereo dhe në Topiliria Radio.info përmes internetit, miqtë e dashur. Edhe njerë, ju përshëndesim, unë Shpendje Shkodrani, rikthehemi më njerë në studio për të vazhduar bisedën me Sadik. Edhe ju miqtë dashur, edhe sot, sikur çdo të shtunë dhe si diel tjetër në kuadër të emisionit Radio Fundjava, do të keni mundësi të keni pjesë e këtij emisioni duke na shkruar apo telefonuar në +377 44 793 007 në Viber dhe WhatsApp në numrin ton kontaktues. Pra mos harroni të keni pjesë e këtij emisioni duke shkruar në +377 44 793 007 Viber dhe WhatsApp. Sadik Ukaj do të jetë në pjesën e parë të emisionit me ne. Mirëdita dhe mirë se erdhe në Deçan në Top Iliria Radio. Mirëdita, mirë se u gjeta, ju përshëndes juve, ju përshëndes dëgjues të juve dhe ju dëshiroj të. Faleminderit shumë. Sadik, juve ka vite e vite që merreni me muzikë. Mirë po, ndoshta disa prej dëgjuesve kanë pas mundësinë që edhe më herët të dëgjojnë këngë të cilat i keni kënduar ju, po ka nga ta që edhe nuk e njohun Sadikun, sepse gjeneratat po ndrohen. Sadiku është në skenën shqiptare tash 50 vite, mirë po ka mundësi që këto gjeneratat reja të mos e kenë dëgjuar këngën e juaj. Një letër njoftimi juaj, kush është Sadik Kuka? Jam i lindur në Lëshan të PS, prej vitit 1976 jetoj në Mergim, përndryshe në Sloveni. Kam jetu te në vitin 91, e prej vitit 91 deri me sot jetoj në Gjermani. Për këto vite që ka jam në skem, jam autor, edhe jam solist i 40 këngëve, në më thonë që i kam këtu tekstet vetë dhe i kam këndu vetë, ka mundësi që këtu edhe nuk jam dëgju asë sa duhet, për arsy që jetoj në Mergim, thehem në Kosovë dhe një herë në vit, edhe ata mas shumë t'i dy javë, ka mundësi që shumë njerës nuk i kanë dëgju kam të mija. Kisha me potencu këtu, jam autori edhe solisti i kangës Kjo Buka e Gjërbetit edhe kanga Kurdolat e Kroni. Me këtë kangë me njofin të gjithë adhërus të mi, tham edhe në barë Kosova, besa Macedoni, Malësi, aty. Ku në gjëvat kënë nga Shqipe. Ku Sadikun e gjenë mes shumë të adhuruësit? Po, tani kanë dalë të rjetet sociale, Facebook, YouTube, atë më gjenë, përndryshe, kam 4 albume në trek, të pestin e këmë dërzu si vjetë, të shtëpia muzikore Rjemi në Mitrovicë, ose shpeti do të jetë në trek. E kur flasim për këngët të cilat do të jenë pjesë e albumit të 5, neve kemi ekskluzivitetin e tyre nga 3, sa do të ketë në përgjithësi albumi do të jenë 8 këngë apo, nëse nga 9 këngë, 3 nga ato neve kemi ekskluzivitetin e tyre për t'i transmetuar. Edhe këto 9 këngë cila do të jenë albumin e ri do të jenë me tekst dhe muzikë nga ana juaj. Ashtu është. Këto i numërova veç. Do të thonë 5 albume nga 8 këngë, 41 pi bien atë. Sadiku më ka kërkuar qysh në njohjen tonë dhe kontaktet e para për të qenë sot në emision që t'jep shumë pak mundësi për të folur.
por Sadiku këndon shumë mirë dhe shkruan shumë mirë. E këtë do ta dëshmojmë duke dëgjuar këngën e parë, e që do të jetë pjesë e albumit të ri, i cili shumë shpejt do të jetë në treg. E dëgjojmë, kërkoj nga Shkodrani të na sjell këngën Më Fal dhe Sadiku Kaj. Kemi dëgjuar pra kështu këngën Më Fal dhe Sadiku Kaj tek emisioni Radio Fundjava këtu në Top Iliria Radio. Dhe miqtë të dashur, edhe një herë ju njoftoj se +3 7 7 4 4 7 3 0 0 7 është i hapur për të bashkëbiseduar edhe ju me këngëtarin e ftuar sot tek emisioni Radio Fundjava këtu në Top Iliria Radio, pra kemi Sadiku Kaj.
Neve do të bashkëbisedojmë edhe më tutje me Sadikun për t'na treguar më shumë rreth këngës që sapo e kemi dëgjuar këngën, më fal. E kuptuam se teksti dhe muzika është bërë nga ju, po nuk e dim se nga inspirimi për ta bërë këtë këngë. Po, inspirimi është spontan. Është e kam një studio të vogël në shtëpi dhe kur e ndiv vetëm klovën tras kapitull nga puna, nga punë të përditshme, shkoja te porta dhe po. Po shtoj nga pak, kështu, edhe e gjaj një melodi të mirë që më pëlqen, edhe ftyra kam e gjithë melodin, kur e kam melodin, tekstin e shkruj edhe atë shumë shpejt, edhe mas shumë provave që i bëjnë format një këngë. Këto këngë cilat i vetë shkruani, jeni autori tyre, kanë gjithë përkrajën e publikut gjithmonë? Përsej se po, ashtu është që jam e njoftun me tekstet e mija edhe personalisht mendoj që nështëta sigurisht e kam tekstet pak matë mira se zanin, po mendoj ashtu, nuk e di, por disi shumë interesant për dika tjetër nuk mund shkrui, dhe më thonë shkrui vetën për vete, kam përvu për një shok tja vaj njëherë një tekst njën për një album, po u më du për zulli kësysh, dhe më thonë, shka du tje them dhe ketë. Gati se cila këngë e imja ka të bajt diçka me jetën e përditshme timen, por ka të bajt edhe me të tjerët, për shembull, shpesh herë lajmërohet dikush edhe ma jep bazën, ma jep temën, qysh e tek e çka. Kisha me përmend këtu, për shembull, këngën Telefonit që ngjëroj prej albumit të parë, është një protest se një vajzë e dashurume një djalë këtu, e len atë djallë këto edhe shkon vetëm për të jetu në diaspor, dhe me thonë edhe ajo këngë është një protest e imja, si tamë që mësë ndovë një shka shto. Po edhe ajo këngë ka gjithë vendin edhe është kopju, reinqezu, edhe në Macedoni, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në të gjitha të rëvetona. Ka rastet tila që këngë të juja, si që përmendëm edhe ato dy më herë, që merën nga këngëtarët më me famë, themi, se sa ju, apo? Kisha me thonë që ata që nuk i kanë kopju këngët e mija, mund t'i numëroj në gjishtat një dore, janë shumë pak, në me thonë. Nuk kam jetë bile, se këmë përmendë endë, ka njerës, nuk e di nëse ka nëvojt dhe flasë edhe mena, kanë inqezu edhe film me kangën time. Edhe kanë qitë në treg, po si kur të kishin shkru vetë, pa kur farë përgjësie. Kjo pun me ngushtan shumë, disi kur i shof njerës që i përdorin atë që ka krim të arin time, përdorin atë që ka këmë shkru une, ato që ka ka rëdhjel për i zemrës time. Kanë kërkuar apo ju kanë juftu në fakt kolegë tjerë kër ju kanë marrë këngën? Asnjëherë. I keni kontaktu? Në rrjetin social në Facebook, i kam shkryu një herë një kështo, i kam se cilit, për këtyne se cilit, thamë se janë me shumicë, nëse në internet e qitë një vetëm kur kjo buka gërbetit, edhe këngën kur dola të kroni, keni me pasa njerëz janë aty që i kanë kopju këngëtarë të ri, këngëtarë të moshëm. Edhe unë e disave, ju këmë shkru që janë kështu pak ma me famë, këmë thonë një lësë që këtë kangë të ahesni nga rjetët sociali sa është kangë, është titull i mbrojton, për ndryshë dhe të keni pasoja. E di që shumisa për tyne i kanë pa mesajët që e kam shkru unë, edhe disa po reagojnë, disa, si të thema shtu, me i një mënyrë diçka tjetër, nuk po ma mërmendja. Shpesojmë që edhe manë të ligjit në shtetin tonë dhe të vendose në regull këto të drejtat autoriale dhe të kemi një si të them të dim se kush është autori këngës dhe kush mund ta këndoj ata. Atër, Një Dashni është titulli i këngës tjetër ekskluzive që do të dëgjojmë për herë të parë në Top Iliria Radio, edhe kjo do tjetë pjesë albumi të arshëm. Edhe albumi për 2016 do të titullohet me Një Dashni. Një Dashni, qka kemi brenda këti tekste? Ja ke kushtu dikuja, po... Si kur që thash, bazën e marë gjithë prej, edhe prej shumë njerëzve, po shumisa e kangëve ka diçka të përbashkët.
Po, po vazhdo. Ka diçka për bashkë për jetësime. Ashtu që ideja vjen nga një herë, e shof, mundohen të kuptoj jetën e përditshmet, trive, të moshuarve. Ashtu që ma mërmenja që me ndëgjimin e këngëve të mia, ma mërmenja se shumë njerëz e gjanë vetën atë. Atër ta dëgjojmë?
E kemi ndëgjuar kështu këngën Një dashni dhe se diku ka ja. Për të vazhduar edhe për pak minuta të tjerë kemi së bashku në shoqërim këtu tek emisioni Radio Fundjava në Top Iliria Radio. Miqtë e dashur, +3 7 7 4 4 7 9 3 0 0 7 është numri i kontaktues. Nëse dëshironi të inkuadroni apo të dërgoni pyetjet e juaja apo përshëndetje çfarë do të qoftë gjatë këtij emisioni. Neve e kemi një përshëndetje që na vjen nga Argzona Seferi Gjurakovci. Fëllëmë thot shumë përshëndetje për musafirin dhe përshëndetje për familjen time nga Potërçi. Juroj thot një vikend të bukur, na ka përshëndetur pra Argzona nga Gjurakovci apo nga Potërçi, si ta themi. Ndjemri Gjurakovci. Faleminderit. Faleminderit shumë Argzona, dëgjuesja jon nga Potërçi IPS. Falenderojmë që jeni duke na dëgjuar në Top Iliria Radio. Do të ndalemi tashmë. Kam kuptuar një gjë që nuk është e zakon tek shumë këngëtar tjerë. Të gjithë në këtë sezon vrapojnë pas darsëmave, ahengjeve të ndryshme familjare për të qenë, për të pasur të hyra materiale nga këto ahengje që janë shpështu dhe janë bërë, e po bënë çdo ditë më shumë në vendin tonë. Pse sa diku nuk këndon darsëmave? Është një, bjen diku 4-5 vite, dhe më të para 4-5 viteve isha shumë aktiv në diaspor, e kom pasur edhe grupin muzikor që bashkë gjithmonë jemi shku në përdarës ma ahegje ndryshme. Por kohën e fundit, si të them, disi nështë ta pak edhe mosha, e ka bëhet vetën, punoj regullisht, ashtu që se di si të them, por Ma shkurt, muzikën, s'ka me pas mundësi të ala kur, me muzikë dhe të merën deri sa të mundëm sa tjetaj, të thema, shto? Por, shto, aktiv në për darsma, në për këto, nuk jam në anhegjit ndryshme, aty këto, ndër një herë, ndër një koncert, në diaspor, kur vim për Kosovë, këta tonë të tja, ju bashkan gjitëm, edhe kja është e tëra. Nuk, edhe po të kesh kërkesat dhe ofertat majme, nuk do e pranoj e tash këtu? Kërkesat vazhdojnë të jenë, rjetët sociale, në telefon, të gjitha, por nuk shkoj. Vetëm atëherë, kur me kam gullje, dikush për familjes, ose për të njofshën me kështu që kam më të vërtit shumë lidhje me ta, thotë sa dik nuk e baj darës me në pa ty, ose ku ta dion, atëherë me s'kam qare pashku, në të njërë, për ndryshe jo. Dhe tëtë Sadiku i dashuruar në muzikën pa përfitime. Ashtë dhe është, mund të them lirisht. Atër, Sadik, ne vedim dëgjues të ndëruar që Sadiku vetëm së është në rrugë si për të larguar nga Kosova, i pas pak minuta është do të lërë Kosovën, për të vazhduar me pushimet e për të rikëtyrë sërish në Gjermania atje ku jeton dhe puna. Nuk do të marrë me shumë ko, do të jemi shumë falendërues që ke qenë sot me neve, ndoshta ke diçka për fund. Ju falenderit juve shumë për ftesën. E vërejtë e sigur se kam emocionet të mëdha që tani disi i kemi duart hapur edhe ju thashe edhe ma parë se sahari do t'jem këtu do t'ju vizitoj. Falenderit shumë, me kënaqësinë më të madhe do të presim edhe herave tjera. Shpresoj se në promovimin e albumit do t'jesh këtu. Gjithashtu. Do t'i kemi edhe atëherë ekskluzive këngët tua. Sigurisht. Urojmë të kalosh mirë në pushime. Faleminderit, faleminderit. Ti gjesh fëmijët atje mirë duke të pritur dhe kur të rikthesh, na gjen këto. Ju faleminderit, kisha më i përshëndes edhe një herë këtë dëgjuesit e juve. Faleminderit shumë. Ishte me neve Sadik Kukaj, edhe neve do të ndajemi me Sadikun me këngën e tij, Po të shoh ëndër për çdo natë, është kënga e tretë ekskluzive që më e ka dhënë vetë të drejtën autoriale për ta pasë në fonotekën e Top Iliria Radios. Nga albumi që pritet gjatë vjeshtes apo më vonë. Shumë shpejt, pa datat e sakta, varet nga kompania e cila ka marrë të drejtën e lancimit e këtij albumi. Po të shoh ëndër për çdo natë, neve do të jemi me emisionin në Radio Fundjava deri në ora 16:00, miqtë e dashur. E dëgjojmë Sadik Kukaj. Thank you.
sa shumë të vedu. Kur me ti si shajim nu, s'kisha lam kur me u largu. Zemrën ti ma kish rumu, me pa di sa shumë të vedu. Kur me ti si shajim nu, s'kisha lam kur me u largu. Zemrën ti ma kish rumu. Shander për zonat, e po me ndoj që t'kam dhe shtrat. Kur po kthejem du me t'përqafu, për e kur shtrat një shtrat një zonat. Po shander për zonat, e po me ndoj që t'kam dhe shtrat. Kur po kthejem du me t'përqafu, me dhe gjumi po janisi vajt. Se du t'i e këdit, në zemër ma ke lan një pik. Sa m'ka marrë mali me pale, për e t'ja veç e ti. Sa të du t'i e këdit, në zemër ma ke lan një pik. Sa m'ka marrë mali me pale, zemra i me veç e ti. Po shrander për zonat, e po me ndoj që t'kam dhe shtrat. Kur po kthejem du me t'përqafu, për e kur shtrat një shtrat një zonat. Po shrander për zonat, e po me ndoj që t'kam dhe shtrat. Kur po kthejem du me t'përqafu, me dhe gjumi po janisi vajt. Janisi vajt.